Besimtarët musliman në Barbotën festojnë sot Kurban Bajramin që simbolizon sakrificën që njeriu ja dedikon krijuesit, duke afruar kështu qenie njerëzore me Zotin. Në një komunikim telefonik për Adrianet, imami Ervin Gjulavku tregon se veçanta e kësaj dite lidhet me sakrificën që duhet të shoqërojë njeriu gjatë gjithë jetës. Kurban Bajrami simbolizon sakrificën që njeriu ja dedikon krijuesit të tij, Zotit gjithësisë. Në ferën e kurbanit, të thotë që njeriu kryen një akt devocioni shumë të lartë për të afruar me Zotin dhe për të fituar kënaqësinë e tij. Duke ditur se prerja e kurbanit është një akt devocioni apo një adhurim i hershëm në kohë, i lashtë, pra nuk kufizohet vetëm tek besimi islam, por në të gjitha besimet e tjera. Dhe besimtarët musliman gjithashtu, duke vazhduar traditën e lashtë të afrimit me Zotin dhe fitimit kënaqësisë së tij, në këtë ditë sot, duke ndjekur dhe profetin Ibrahim alayhi salam, profetin e Zotit të madh, bën kurbane për të fituar kënaqësinë e Zotit dhe për të qenë sa më pranë tij. Simbolika e kurbanit nuk është thjesht për fitim material, por që të tregojmë devocion, shpjegon imami Gjulavku. Simbolika e kurbanit nuk është thjesht që ne të përfitojmë nga mishi dhe nga burimi material që nga burimi material i kurbanit, por simbolika atyre që ne tregojmë akt devocioni. Dhe akt devocioni është që këtë të mirë mos ta kemi ne personale në vetën tonë, por së ta shpërndajmë në të tjetë tek të tjerë. Dhe faktikisht ne na këshillohet dhe rekomandohet që kurbanin ta ndajmë edhe në të tjerë, sidomos ato njerëz të cilët nuk janë në atë nivel ekonomik dhe nuk kanë atë mirëqenie për të bërë kurban së bashku me të tjerët. Prandaj domethënë kurbani që bën besimtari në këtë ditë ndahet në tre pjesë. Një pjesë e mban për vete, një pjesë e ndan me të afërmit, me familjarët, me farefisin, dhe një pjesë e ndan tek njerëzit e varfër, dhe të afër dhe të nevojtarë, të cilët me të cilët ai solidarizohet dhe mundohet që të qëndrojë sa më pranë me këtë akt devocioni. Ndërsa në urimin e tij ai vë theksin te solidariteti njerëzor, i cili në kohë që jetojmë merr më tepër vlerë. Me besimin që Zoti do të pranojë sakrificën, imami Gjulavku i uron të gjithë besimtarëve musliman ta gëzojnë këtë ditë të shenjtë. Urimi për gjithë besimtarët musliman është që kanë sa më të lumtur, sa më të gëzuar, Zoti ja pranon adhurimin, Zoti ja pranon përkushtimin në këtë ditë bekuara, Zoti ja pranon sakrificën dhe kurbanat që kanë bërë në këtë ditë, dhe pashin gjithmonë lumturi dhe ngzim në familje.